dhe me thonë bejtë e Israilit. Israili është Jakubi, a.s. Arabet janë për Ismailit, a.s. Por Izraelit janë shumë ma shumë, sepse ta kanë qenë të shka përderna për botë dhe vazhdojnë që një numëri ty në hala. Ata kanë një kur janë ndjekur për Bizantinve. Në Koran, kër e lexonte në Koran, Benu Israelit, Israelitit. Onë kër e shkuj në tefsire, e shkuj Benu Israelit. Po erëherë e shkruj Hebrejt. Më kuptu se në synonime. Fjala është për të njëjtin popull. Benu Israelit ka quajtur Allah në Koran. Ja, Benu Israelit. Benu Israelit. Vëdhë kënë li Beni Israelit. Benu Israelit. Dhe me thonë bejtë e Israelit. Israelit është Jakubi, a.s. Israelit është Jakubi. Israelit, Izraelit. Njëjtë është ajo, sëja bëhet zë. Israel është Jakubi a.s. Benu Israel, bejtë e Jakubit a.s. Musa a.s. ka qenë për Benu Israelve. Është dërgu pejgamber në Egjipt, me marë Benu Israel me prunë Palestinë. Historia e Benu Israelve, në këllapa e Izraelve, është shumë e vjetër. Jënë populli me histori mira veçare, shumë të vjetër. Jënë para Arabëve, më të vjetër janë. A në pëse takohën bashkë të Ibrahimi, Alehi Selam, njëra palë është nga Ishaku Benu Israelit, sepse për Ishaku dhe Jakubi, për Jakubi dhe Benu Israelit, Arabët janë për Ismailit, Alehi Selam. Por Izraelit janë shumë ma shumë. Arabët kanë nërë më nga dalë. Dhe i këtë fundit, shekuj të fundit. Apo mirëve qarë fundit. Kështë që ata janë quenë djelë të migjes, djelë të agjes. Sepse këta prej Ismailit, Arabët, Izraelitët, Israelitët për Jakubit. Alehi Selam. E Jakubi, birë Ishakut. Ishaku Ismaili, vllazë. Pej babë, jo pej nane. Njëri prej Sarës, tjetri pej Haxhirës. Ismaili pej Haxhirës. Ishaku pej Sarës. Djalë Ishakut Jakubi, edhe pej tina ka ndarë këta Benu Israelit. Benu Israelit, apo Izraelit, edhe shtetën e kanë në qatë emë. Izrael. Në kërë formu shtetë 1948, në kërë është pa, shtetë i panvarur, pak ka pas hebrej aty. Pse ka pas pak? Sepse ta kanë qenë të shka përderna për botë dhe vazhdojnë që një numër i ty në hala. Ata kanë një kur janë ndjeku për Bizantinve. Shumë ushtri me vija, me mija vjetë, shumë ushtri i kanë shpartaluar ata, shumë ështëri, shumë herë, ma shumë se një herë. Kërë ka orë pejgamberi ju e Mohamed dhe S.A.S. ta kanë qenë të shka përdyrë në për dynja. Pak ka pas në mbretërinë në Palestinë, kanë qenë po mbretërinë Romake, kanë qenë dherin në Evropa që thellë. Pa ka qenë Jemene, ka qenë për Etiopi në Afrike, kështu më rrëmë. E pas temën se është formu shtetit ty në ka fillu më shpërngullë në Izrael dhe vazhdojnë edhe sëtë. Mirë, kjo është pika shkurta se historie ty në që ka dodhër.